Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha vendosi t'i kundër përgjigjet rivalit politik Edi Rama për secilën prej tezave të fushatës elektorale, duke nisur nga krahasimi me Bufin. Berisha doli në konferencën me gazetarët me një statuj Bufi, duke sjellë në vëmendje se në Greqinë e lashtë, ndryshe nga kuftimi që ka në të folurën e përditshme në Shqipëri, Bufi ishte ai që shoqëronte perëndeshën Athina dhe simbolizonte mençurinë e diturinë. Athina dhe Minerva, dy perëndeshat e njohura, njëra e grekërve, perëndesh e mençurisë, e diturisë, dhe Minerva e romakëve, e njëjtë, të dyja ato nuk zgjodhen asnjë shpend tjetër si simbol të fuqisë tyre mendore, por zgjodhen pikërisht Bufin. Berisha vendosi të markojë kryeministrin Edi Rama edhe për premtimet elektorale, duke nisur nga premtimi kryesor i socialistëve që është futja e Shqipërisë në Bashkimin Evropian brenda 5 viteve. Në shkollaj të dalësh të mashtrosh qytetarët, tu thush se ja, shifeni këtë pasaport, shifeni këtë pa, po kush të pranon në Europë me rrogat ndërmetulta në planet? Kush të pranon në Europë me këtë pabarazitë të mërshme? Askush nuk pranon në Europë në këtë mënyrë. Krahas replikave me rivalin politik Rama dhe programit elektoral, Partia Demokratike po zhvillon betejën për të garantuar zgjedhje të lira të ndershme, ndaj ajo do të shfrytëzojë seancën dëgjimore që Komiteti i Jashtëm i Parlamentit Evropian do zhvillojë në 8 prill me fokus zgjedhjet e 11 majit për të paraqitur shqetësimet e saj. Koordinatorët Partisë Socialiste në Shkodër janë Enver Bajri dhe Ilir Bajri me 2 të tjerat. Edhe banda e Plum Gjoks dhe të tjera, udhëzimet dhe mjetet e shantazhit dhe të blerjes i marrin tashmë në dobraksh. Do bëhen çështje e madhe ndërkombëtare, se këthen po bëhen krahu i armatosëve elektoral i Edi Ramës me firmën Altin Dumanit. Gjatë konferencës me gazetarët, Berisha prezantoi edhe imazhin e ri të Partisë Demokratike në fushatë e sloganin Shqipëria madhështore. Ata që votojnë për Partinë Demokratike dhe Aleancën Shqipëria madhështore, votojnë njëshin. De facto janë njëshin.